të më thoni Berlini apo Open Balkan, sigurisht unë me një herë, jo vetëm a priori, por edhe në analizë do them Berlini. Sepse Berlini s'paku ka një vendimarrje të strukturave të BE-s, strukturave politike të BE-s, ka një orientim që fut në një metodik më shumë vënde se sa këto që janë tani në Open Balkan. Dhe nga kjo pikpamje edhe gjërësia e problemeve që do të trajtoshin mbi bazën e projekt Berlinit ishte më e gjërë, më e larmishme. Me gjitha dhe, ne përgjithsisht endre jemi mësuar që ti trajtojmë gjërat bardhëzi. Pra, o është ose nuk është. Unë do të inkurajoja personalisht çdo përpjekje për të rritur urat e komunikimit në një rajon që tradicionalisht, historikisht, ka qenë i trazuar. Dhe natyrisht, kur bëhet fjalë për rritjen e mundësive të lëvizjes lirë, kur bëhet fjalë për rritjen e mundësive të qarkullimit të mallrave, sigurisht këto janë elemente pozitive që askush nuk mund të thotë kundërtën. Por nëse do të futeshim në filozofin, në thelbin, e asaj shka pëndodh, natyrisht këtu duhet bërë një analizë edhe karakterit kritik. Spari. Ky proces është marrë në dorë nga kryeministri. Për definicion, politika e jashtme e një vendi si Shqipëria, që është republikë parlamentare, natyrisht, i jep fushë veprimi kryeministrit, por kryeministri sado me kompetenca tjetë, sepse përgjithsisht kemi një republik gati-gati kryeministrore, nuk mund të anashkaloj parlamentin, nuk mund të anashkaloj presidentin. Jo sa ta kanë të drejtën të frenojnë, para ka drejtën të gjykojnë, të analizojnë. Kur them nuk i jep të drejtën që të operoj në mënyrë personale, them pasi nuk kam parë një involvim, një përfshirje të Komisionit Politikës Jashtme të Kuvendit Shqipërisë. Pra, në terren bëhet debat, në përstudje bëhen debate, njerëzit kanë djeshmëri nga më të ndryshmet, dhe Komisioni Politikës Jashtme nuk fletë. Sot kishim në një lidhje të drejt për drejt në misionin Radar, Edita Tahirin, e cila një ndër shumë zëra, mendon se Open Balkan është në dëm të Kosovës. Ju e ndani këtë opinion? Ndërkoj që Vučić sot u pyet, presidenti Vučić u pyet në mënyrë eksplicite nëse do të pranonte apo jo Kosovën në tryezën e tavolinës Open Balkan me flamurin dhe emrin e saj, dhe tha për çështja përfaqësimit politik është ekskluziviteti negociatave në Bruksel. Kurse çfarë do lëgjë që ka të bëjë me shkëmbimin e lirë apo marrëdhëniet ekonomike është pjesë e Open Balkan. Por nuk mund të takon mua, tha, tu them, që e jani se do thonë thaj dhe s'po shkojmë. Si e shihni çështjen? Në eksperiencën time politike, në eksperiencën e njëjeve, unë mund t'ju them që Aleksandr Vučić, i cili përfaqëson natyrisht interesat ekskluzive të Serbisë, është një politikan inteligjent, sepse do t'i japish atë çka meriton, ëh, të pak në analizën time kështu është. Është një politikan inteligjent, është një politikan dinak dhe i vendosur në vështirësi nga gazetaria shqiptare sot. Ai rrëshqiti duke thënë që duke dhënë dominancë atë që ka thash pak përpara, pikërisht problemet natyrës ekonomike. Dhe kur erdhi puna pastaj për gjykuar lidhur me atë që është thembra akilit, historia e njohjes Kosovës, atë e delegoi tek Brukseli. Pra kemi dy procese. Procesi që lidhet me Open Balkan është një proces imediat që po ndodh. Disa marrëveshje janë nënshkruar, po. Disa të tjera po, e disa të tjera do nënshkruan. Pra është një proces që është in corso, që vazhdon.
ndërsa Brukseli është natyrisht, ashtu sikurse unë e shikoj, është në një proces afatgjatë që do të vazhdojë me sa duket për një kohë shumë gjatë. Kosova ka natyrisht të drejtën që të kërkojë njohje, Serbia, për arsyet që dihen, nuk e jep këtë njohje. Dhe këtë proces do të vazhdojë. Prandaj nga kjo pikpamje Aleksandar Vučić është në një farë mënyrë i avantazhuar me projektin Open Balkan, sepse atij intereson është një vend që ka një GDP të caktuar relativisht shumë të lartë se sa Shqipëria. Të mos harrojmë që është vendi i dytë mbas Rusisë për sa i përket drithrave, është vendi i tretë për sa i përket Misrit. Është një vend bujqësor, blegtoral, por edhe agro industrial. Është një vend që ka industri dhe natyrisht unë nuk shkoj me fobi të kësaj natyre, por në situata të tilla duhet të prevalojë respekti politik, pastaj të futesh në marrëdhënie dhe marrëveshje të karakterit ekonomik.